shakaja e nëzit zotin Kurti që ta pranoj marveshën propozimin Franco-Gjerman? Shqo, fillimisht marveshja në plotni nuk dihet. Pa. Mirë, po në që se marveshja i ka këto elemente, në që se marveshja i jep këtë perspektiv Kosovës, në që se marveshja shtyhet haptazi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë nuk shoh asnjë arsye për mos me pranuk. Edhe nëse nuk e ka njohen eksplicite direkte. Ja, njohen eksplicite direkte do të me e lyp. Por nuk e ka. Kërku. Nuk e ka. Propozimi Franco-Gjerman nuk e ka. Duhet me kërku. Nuk e ka. Edhe nuk është në këtë kohë zoti Escobar në karrikën ku jeni ulur ju, e ka thënë që njoha mund të ndodhë më vonë. Që për momentin, në qoftë se njoha, Kosova mund të marrësh njoha nga 5 shtetet antarësime eventuale në NATO. Njoha reciproke formale, duhet tjetë kërkesa jonë maksimale. Edhe në qofë se shëbat jonë garantu që kjo njoje do të vjenë në një periud kohore, në një afat kohore, sa këtu ma e shtetër tem. Po njoja është një parakosh shumisht e rëndësishëm. Për këtë arsye po e flasur e po e kthej gjem tek procesi. Ndërtimi i procesit, diku në lezova, tha Zoti Kurti, do të bëj një prezentim të planit Titan. Do të prezenton planin Franco-Gjerman. Dikun e lezova. Berlin. Dikun e lezova. Berlin është shtetë në summit? Jo, në dy momente. Momenti i parë është në Berlin janë 4 marrëveshje që do të nënshkruan. 3. 3 që në kanë. Po, të RCS-s për marrëveshjen, për lëvizja IT. Po, që të kanë do, po. Mirë, pa, ajo që duat të them, është që ne, fokusin, nuk duhet në rëshet në nisma rajonale. Nuk duhet në rëshet në Balkan të hapër, nuk do të nërshet vetëm në proces Berlinit. Tani e kemi momentumin për me studje, me shty, me nëzirë Kosovën. Dhe kur te mendojmë pëse është gjithë kjo shtytja Amerikane. Shqyqane, në që fëse ledzojmë analizat dokumentën ndërkomtarë, se si nashohin neve, nuk është më rëndësi na qyshnime, na qyshmenojmë qyshjeme, është koqa shumë më rëndësi edhe që si nashohin. Kosova momentalisht është duke u pa si një vend që është një konflikt i ngrirë. Dhe një marrëveshje e normalizimit marrëdhënies me Serbinë e hjek e largon Kosovën prej kontekstit se ky vend është një konflikt i ngrirë. Kosova është tregim i suksesshëm, gjem. Nuk është tregim i dështum, siç thot Francis Fukuyama, nuk është shtet i dështum. Kosova është shtet në zhvillim. Shtet që ka konsolidu dhe ka arrit sukseset jashtëzakonshme që në 10 vite. Pra marveshën duhet pranuar. Propozimin Franco-Gjerman duhet pranuar.